Nakon tog se ljudi ljudi to objavljaju. Më shpejt se do t'u jap nga iste. Nuk doam stem, ke buk? Buk s'kam, pa lloni duart. U lodhëm. Ajde, ajde. Kryeministri është perfekcionist që edhe vëri ditë vogla, po. Bëja gjinte natës. Kryeministri është perfekcionist që edhe vëri ditë vogla, po. Kemi fshirë parollat në përmure, zotin sus. Kryeministri është perfekcionist që edhe vëri ditë vogla, po. Në ngritë nga gjumi, nuk dinim ku në qonë. Po, do lini shkallën nesër, që do lini si. Nga do ato zhgaravina, nuk duhet tjerë nesër. E ke pa dhe që ka shumë skifit. Gjove ti, ma në tregoz që duhet në ne, që duhet kushti. Bojën nesër, në gjestë, vishtu, unë higi, unë dalë në 5:30 në shpia për shku në punë. Ti do dalësh nesër në 4:30 do lysh shkallë. Ti, personi. Bravo, Djeva, bravo. Bëja gjinte natës. Ti do dalësh nesër në 4:30 do lysh shkallë. Ti, personi. Dino, urdhëro! Ja dhe një tjetër, po, po! Mëngjezi do t'a gjejë qytetin pastër, hajde, forca tjetër, forca! Sinjor, si! Ti do ndalesh nesër në 4:30 do lysh shkallë, ti, personi. Kusht të fata fshishte? Tina, pe! O, zot, këta janë idiot!